Ndërkohë që do të vazhdojmë të flasim me një artist i cili ai jetonte në Itali, kishte ardhur në Shqipëri, por le të themi mbeti në Shqipëri pa dashje. Ai është Klodian Kaçani, është tenor i cili na pret edhe ai përmjet Skype-it. Klodian, përshëndetje. Përshëndetje. Ti ke ngelur në Shqipëri tani? Po, unë faktikisht kisha ardhur për disa ditë, pasi duhet merja një vizë pune, përsëri për të nisur në Itali, për të vazhduar programet e mia në opera atje, mirë po, ndodhi kjo që ndodhi dhe çdo gjë u anullua dhe... Cilën datë ke ardhur në Shqipëri ti? Kur erdhe? Unë kam ardhur që në datën 3, kam bërë 14 ditë karantinë në shtëpi, pa takuar vetë shtëpisë, duke qëndruar larg me çdo gjë, për të pasur për çdo gjë, më shumë kisha frikë për ata sesa për vete. Për siguri. Por që çdo gjë shkoi shumë mirë dhe tani na duhet vetëm të presim të qëndrojmë të gjithë në shtëpi për të mirën e gjithëve. Tani Klodian, më trego si ka qenë programi yt, një tenor si ti që tashmë po bën një karrierë shumë të bukur, le të themi, dhe suksesshme në Itali. Çfarë shfaqesh janë anulluar? A ishin vetëm në Itali apo në gjithë botën? Unë faktikisht sa isha, do me thënë, po kthesha nga Gjeorgjia, sa kisha mbaruar shfaqet atje, bëra vetëm një tranzit në Bergamo, që është një ndër vendet më të prekura, duke ditur shumë se si ishte situata, kam marrë të gjitha masat e sigurisë për të qenë sa më pak i ekspozuar në kësaj gjëje. Më pas, duhet të kthesha në Itali, por... Ishte pa mundur. Është e pa mundur dhe shumë gjë janë anulluar, të pak të ndërgjë në shtator, mendoj se asgjë nuk do ketë për botën e lirikës, të pak të. Po. Sepse duhet jetë çdo gjë zero, sepse është publiku që janë shumë afer, kështu që edhe puna jonë, që është që jemi me njëri tjetin, me kolegët, jemi afer. Qartë. Dhe është pak sa e vështirë. Klodian, me këto ditë me vokalicat, besoj, vazhdon apo e ke lënë fare, me çfarë merresh në shtëpi? Pa tjetër, puna vazhdon. Mendoj që do përfundoj shpejt, të pak të në shpesojmë. Unë po përgatitem për debutin për Elizirin që kam në Bologna, që dhe ajo është rishtyrë, përsëri pasaj po përgatitem për një audicion që kam në Londër, për Alfredo, për Traviat, pasaj më vonë janë disa plane, por që duhet të presim situatën, sepse... Duhet të presim. Klodian, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje Skype, të qëlloj kështu, por shife nga ana pozitive. Pa tjetër. Falenderoj dhe uroj të jenë gjithë mirë. Gjithë të mirë, mirëpafshim.